Kthehemi në studio pas kësaj hapësire publicitare në këtë radhë në rubrikën Opinion. Jemi me Fatos Lubonja në studio, diskutimi ka nisur që gjatë kohës së publicitetit, në fakt tema është ajo që dihet çfarë ndodh tani me vendimin e Partisë Demokratike për djegjen e mandateve. Zoti Lubonja, ju e prisnit të arrijë nga shtuna në të dielën në këtë veprim ose vendim, se veprim nuk është akoma? E prisnja sepse në një farë mënyre ka qenë gjithmonë i ndarë opinioni opozita vetë mbi idenë a duhen lënë mandate dhe duhet kaluar në një terren jashtë parlamentar, lufte politike jashtë parlamentare, apo duhet vazhduar duke përdorur institucionet, parlamentin e tjera e tjera. Kjo ka qenë një debat i hapur që të bën të mendosh që pas asaj që ndodhi ditën e protestës së shtunë është marrë ky vendim duke ngritur dhe ato përsëri dilemat lidhur me atë protestë, si çfarë ishte ajo protestë, se disa thonë ishte dështim, dhe meqense ishte dështim duhet kalojmë në këtë hap. Disa thonë ishte një diçka më pozitive dhe prap, unë mendoj që jemi në një situatë që mbi të gjitha personalisht tentoj të mos jap gjykime të prera dhe të padiskutueshme, sepse është mjaft kontradiktore. Çdo gjykim ka kundërthënien e vet. Jeni akoma duke e bluar pra çfarë? Padyshim, duke parë të mira dhe të këqijat e dy këta zgjidhje. Një gjë unë e them me siguri, me bindje të plot, ku s'kam dyshim, që këtu kemi një regjim, ato që thot opozita, një dizenj politik të Edi Ramës, që nuk është një dizenj politik për të ndërtuar demokraci, i një vizioni demokratik të Shqipërisë, që të hap hapësirat demokratike, të zhvilloj ndarjen e pushteteve maksimalisht, të zhvilloj një ekonomi tregu që është e pavarur nga politika, përkundrazi kemi një dizenj politik autoritarist për të kontrolluar gjitha pushtetet dhe për të nxjerrë jashtë loje çdo aktor tjetër politik. Që është dhe në traditën tonë, ka qenë dhe dizenji i Sali Berishës, por që për shkak dhe të degenerimit të sistemit dhe të një mendje të smur që ka ky kryeministri, kjo prirje është shumë e qartë. Përballë kësaj prirje tash lind problemi dhe nuk mund të thuhet se s'ka pasur sukses disa pika, sepse ka kapur ekonominë, pothuajse plotësisht, që është shumë e rëndësishme, kapi ekonomisë, ka inkuadruar krimin e organizuar në këtë ekonomi, që është komplet me politikën, me policinë, ka kapur drejtësinë, në dizenjin e tij drejtësia gjithnjë më e kapur, nuk të mbron më, pra nuk bën filtrin drejtësia që nuk të lë të dalësh në rrugë, duke i kapur, dhe mediat po ashtu shumicën i ka të kapur ajo intelekt. Është ky dizenj në realizim me sipër. Tani problemi është gjithsesi kanë ngelur disa hapësira. Që janë disa hapësira që ti lejon vetë regjimi, se jo çdo njeri mund ta kapësh nga ana ekonomike, që ka lloj biznesesh Shqipëria, jo të gjitha mediat mund t'i kapësh, apo jo ka disa hapësira, jo portalet, jo këto. Të mbron parlamenti pluralist sepse ke një opozitë që vërtet aty dhe prapë se prapë ka hapësira. Tani disa thonë që dhe ideja e fundit që lëshoj bashkë është që unë kështu siç jam fasadë e një regjimi autoritar, gjoja demokratik, dhe prandaj unë do ta heq fare dhe këtë mundësi fasade, t'ja lëm Edi Ramës gjitha në dorë apo t'i lëm gjithë përgjegjësitë në dorë. Apo çfarë? Dhe çfarë mund dalë kjo? Mund dalë më mirë kjo? Se disa thonë do ngrihet populli shqiptar atëherë dhe do ta rrëzoj, apo mund dalë më keq sepse ky mund të kontrollojë edhe më shumë institucionet dhe kjo është një pikë pyetje. Që unë nuk them dot qartësisht më mirë ose më keq. Unë them disa gjëra janë pozitive, disa gjëra negative. Ana pozitive për opozitën dhe për mendimin tim, që ka dhe ajo kontradiktën e vet, është fakti se në këtë mënyrë delegitimohet më shumë në kuptimin ndërkombëtar, pra demaskohet
kjo lloj Shqipërie që deri tani paraqitet si demokraci, pra tërheq vëmendjen e atyre që quhen ndërkombëtar, dalë më çapo ndodh aty se po ikën dhe opozita fare nga parlamenti, kupton? Dhe kjo e shoqëruar me skandale si Astiri, e shoqëruar me shumë vendime që ka marrë Rama, mund të bëhet mendoj dhe mund të dalim nga zyrat e këtyre ambasadorëve gjysmë të korruptuar që kemi ne këtu, çështja të dalin në nivelet më ndërkombëtare, më europiane, mund të rriqet vëmendja, por kjo ka të keqen e vet. E keqja e vet është se kjo nën kupton që ne prap presin të na shpëtojnë ndërkombëtarët. Pra, ata do e kuptojnë më në fund, po them, që shikomor se që nga keq puna këtu, dhe duhet më shtë opozita, duhet i tërheqim veshin këtij apo duhet i themi këtij hik apo jo, ë? Dhe sa këta ndërkombëtar mund t'i kesh në krah, sa mund t'i shofësh mbështetës të një stabiliteti, po themi, kjo është një pikë pyetje e hapur, nuk e dim. Sepse dhe ky ka kundërthëniet e veta. Dalë se këta kanë hallin, thotë se unë do t'i çojnë drejtësi, se po bëj edhe reformë drejtësi, thotë ky, kupton, dhe këta kanë frikë se mos prandaj i bëjnë këto se duan shpëtojnë lëkurën e tyre. Ka dhe ky kundër argumentet e veta që mund mbështetet edhe në fakte, shiko, se ky ka bërë korrupsion këtu atje. Dhe të marrësh ndërkombëtar për gjykatës në këtë situatë kaq komplekse është pak e vështirë. Prandaj e dyta është populli shqiptar. Populli shqiptar. Ky duhet jetë aleati kryesor. Populli shqiptar tani në këtë situatë, në këtë depresion që është, ka zgjedhur më shumë ikjen se thot prap do vinë këta, apo kush e di çfarë do bëj, ku kam ngeun të bëjnë luftë. Domethënë është i demoralizuar dhe nuk është problemi thjesht sepse ka, për mendimin tim, sepse ka një opozitë që në një farë mënyrë në të kaluarën ka treguar, nuk është vetëm kjo çështja. Sepse unë mund të them, po mirë këta shqiptarë, këta tiranasit që s'dalin në protest, janë me diram këta, apo janë të deprimuar këta, apo e kanë me opozitën. Pse s'dolën për studentët këta një çështje? Aty i kishin student, djemë të ri, fëmijët e tyre, ardhmë me fëmijët e tyre. Pse s'dolën këta banorët e Tiranës? Se kur të bësh llogarinë e një lufte politike, do llogarisësh se çfarë ushtarësh ke, me çfarë do bësh luftë. Dhe Basha, si ka ushtarët, po këta kolonelët që ka aty, deputetët, sa mund të rezistojnë, ata e dinë më mirë se unë, se sa mund të qëndrojnë dhe mund të bëjnë rezistencë ekstraparlamentare që ka vështirësitë e veta. Se çdo njeri do një rrogë, ka një familje për të mbajtur, kemi një regjim i cili të gjen të gjitha vrimat ku i ke për të t'i mbushur, për të mbyllur gojen ose për të të shantazhuar, kupton? Dhe jemi përpara kësaj situate. Unë nuk jam plotësisht i bindur që kjo situatë ka vetëm anë të veta pozitive dhe këtu pastaj kam dhe frikrat e mia në kuptimin që se këta na dolën, ne na thanë në 16 shkurt do bjerë Edi Rama. Tash unë me këtë logjikën time s'mund të thësh si do bjerë kjo në 16 shkurt, se unë kaq përvojë kemi, si do bjerë, qysh, ha? Jo këta as lejonin as flisje, do bjerë, si do bjerë, prit herë, apo ja, ha? Ke menduar ti për nesër, për pas nesër, çfarë do bëhet? Ke një dizenj ti se si do ndodhi, kupto? Ja hyrë edhe në kryeministri ti, va? Apo kështu si puna atyre boksierëve që unë them do shtri për vdekje, ai thotë do shtri për vdekje, sikur dalin ata, unë do ta mbys me trem njëri tjetrin me luft psikologjike apo çfarë. Domethënë, në këtë aspekt unë do kërkoja më shumë debate edhe lidhur me këtë vendim. Tash është një vendim i marrë, të shikojmë, është në fund fare, mund ta kem unë gabim dhe kanë drejtë ata që thonë se unë kam qenë më shumë për luftë parlamentare, për luftë më të fortë, për punë më shumë në terren, e gjitha këto për demaskimet e skandaleve njërin tjetrën, dhe kam shprehu gjithmonë dyshimet e mia se sa ti ke deputet të tillë, ushtar të tillë që edhe në situatat e mungesës mandatit e të ashtu janë të vendosur dhe një popull të tillë i cili do të rebelohet më në fund ndaj kësaj, apo do të shtrihemi? Në kohë që Bushati për shembull thotë që kjo ishte një veprim i domosdoshëm, ka kohë që e kërkon apo. Frika juaj tani është që mos bjerret ai fronti opozitar që do të mbetet në këmbë akoma pas kësaj. Do kemi ne mundësi, kemi një luftë opozitare të gjatë
të gjatë në rritje dhe jo në paksim, në dobësim, me mbështetje ndërkombëtare, ndoshta se çfarë mund të parashikosh? Mund të parashikosh që ndërkombëtarët do thonë, sigurisht do i tërheqin dhe veshin çik Ramës dhe thonë i bëjmë thirrje që të kthehen në parlament opozita të fillojë. Ha? Kjo është formula e mëngjuar sa herë dalin ta. Opozita i bën thirrje Ramës që të reflektojë. Edhe me ashpërsi, Berisha për Il Messaggero ka thënë kryeministri duhet të reflektojë sa kohë nuk është populli që po jo ma la gente potrebbe ucciderlo, ka thënë Berisha. Lo getterà nel fiume. Po këto janë metafora. Shpresoj. Ashtu për të vrarë mund vrasin dhe presidentin e Amerikës, nuk zgjidhet me vrasjen e njeriu kjo, e ka thënë Fajkonica një shekull përpara. Ky është problemi i popullit shqiptar, del një tjetër që të zëvendëson prap, e zëvendëson Berisha që e vrau, supozojmë. Nuk është kjo çështja këtu. S'është puna për të vrarë. Këtu është puna për të ndryshuar një kulturë qeverisje që mos ndërtosh ti një dizenjo autoritare. Ku është projekti demokratik? Projekti demokratik, kjo është një proces në këtë rrugë dhe kjo mund të jetë, nuk jam kundra bojkotit, heqjes, nuk jam plotësisht kundra, them ka avantazhet e veta, por duhet ta shoh më të shoqëruar me veprime të tjera, mund të jem gabim, po kam frikë se mos harroni se çfarë entuziazmi u krijuar rreth çadrës para ca kohësh. Po, Republika e Re. Republika e Re, kupto, njerëzit mbështeten dhe vjen puna, dalin ca ndërkombëtarë atje thonë se jo, ktheuni ju sa ndaj këtej, pastaj del Rama i thot bash, hajde flasim këtu bash, ne se çfarë folën bashkë sot se kemi marrë vesh, kthehen aty ndër. Domthon, pastaj mbi të gjitha ka një problem që unë mendoj që duhet ta mendojmë gjithë i pari Edi Rama, po që nuk e mendon, se ai është patjetër që ai është e keqja kryesore numër 1 që e ka çuar deri në këtë situatë. Po është problemi ora të gjithë do jemi këtu, edhe si opozitë, dhe si Parti Socialist do kesh votuesjet e tu dhe PD-ja dhe të tjerë do kenë. Këtu prap do jemi, prap do shkojmë zgjedhje se nuk është domthon, ndërsa ne kemi këtë asgjësoj tjetrin deri në fund. Ky Edi Rama këtë ka dizenjin, unë këta i kam asgjësuar, gjysmë i asgjësova, i hoqa dhe ata që ka janë aty i poshtroj për ditë ju them qenë që vinë parlament të lejnë, kuptoti, gjithë tjerët qenë që lejnë, kur je qenë që lejnë, je i vrarë në kuptimin si eksistencë, je i pa përfillur. Dhe bota që ndërton ai është bota e vetë, pra një botë e gjitha imja, po kështu, nëse edhe tjerët mendojnë kështu, ta eliminojmë këtë, këtu jemi aty ku kemi qenë. Në këtë moment, pra, ky është dizenjo se si, po kjo është teorike. Praktikisht kjo realizohet duke ndarë ekonominë nga krimi, duke ndarë ekonominë nga kapja e shtetit, duke ndarë drejtësinë, duke bërë gjitha gjërat që janë një dizenjo që këto forca politike nuk e kanë pasur. Tani ky nuk e ka. Pra jemi edhe përpara të panjohës, do thoja unë, ka që thonë më mirë një salto nel buio, thonë italianët, një hap në errësirë, s'dim çfarë do, po mund do të hidhen. Kjo mund të jetë një salto nel buio, nuk dihet. Mendoj që avantazhi kryesor prap e përsëris mbetet që do të tërhiqet vëmendja e ndërkombëtarëve. Po që se këta do të momente po zhvillojnë një takim me kryeministrin Edi Rama, zyrtarët më të lartë ndërkombëtar. Po. Tani këtyre ndërkombëtarëve. Se vendosen të shkonin pikërisht tek Rama dhe jo tek Basha, pas këtij vendimi që u mor. A mund të jetë një zgjidhje ky takim? Atë sepse shkuan ke Rama dhe Basha, këtë nuk e dim, mund ngrem hamendje. Por unë mendoj që këtyre ndërkombëtarëve që na kanë bërë një pseudo gjoja reformë në drejtësi, se këta e kanë marrë, që ishte një reformë që u përdorën ndërkombëtarët nga Rama për të kapur drejtësinë, ju duhet thënë, po mirë më zotëri, juve flisni se ku diun u thyen një 2 xhama atje, kupto? Po kur shkatrohen shtëpitë atyre të astirit atje me një vendim të paligjshëm dhe me një mega vjedhje, si ka mundësi që storin në fjalë ju dhe pastaj i thoni këtij populli që thyu xhama te ky që mori vendimin për t'ju shkatruar shtëpitë atyre. Është normale kjo që këta të shqetësohen për xhama, për një xham të kryeministrisë dhe mos shqetësohen për njerëzit e astirit atje. Këta domon janë në këtë rast unë mendoj që nëse këta këtu janë të korruptuar, çështja duke u bërë kaq e madhe mundet të shkojë përtej dhe sa kohë që fatet e Shqipërisë janë ndikuar shumë nga ndërkombëtarët, kjo mund të shkojë, mund të jetë pozitive për opozitën, por nuk mjafton. Nuk mjafton që opozita me këtë të largoj Ramën nga kryeministër, vetëm një
diskreditimi i tij ndërkombëtar. Duhet shumë më tepër dhe mbi të gjitha duhet ndërtuar një projekt politik për të shkuar tek njerëzit dhe për t'ju premtuar vërtet njerëzve nesër diçka, që të mos hiq nga Shqipëria dhe të kenë shpresë te ky projekt i ri i opozitës, për të shkuar dhe për të mbrojtur votën atje, për të punuar me njerëzit, për të punuar siç duhet punojë opozita në terren, në kudo ku janë. Ndërsa këto janë më shumë pastaj ngjajnë kështu si skenar në Tiranë që nxjerrin situata, por që s'ndryshon asgjë në thelb. Siç ishte një skenar edhe 21 janar, një skenar si t'ja sajojmë ne Berishën, të vrasin ja dy aty, t'ja çojmë ja 2-3 për të vrarë atje, kur t'i vrasi ky ta delegitimojmë, t'i themi si në ajo vrasja që ndodhi në mars në Shkodër nëse ju kujtohet, që atëherë në 2 mars, 2 prill, edhe me këto skenar punon Shqipëria me manipulim, me fjalë. Ora këtu njerëzit kanë nevojë për vërtetësi, jo për manipulim. Dhe këtu tani se di. Nga ana tjetër kemi lëvizjen socialiste për integrim, akoma nuk është prononcuar. Po. Çfarë duhet bëj sipas jush? Unë nuk i jap dot mendim atyre se çfarë duhet bëjnë, se siç thash, e din ata se çfarë ushtarësh kanë. Unë po ta di se çfarë ushtarësh kanë, them këtë luftën e hap se kam ushtar trima që 1 2 3. Po ta di që s'kam ushtar të tillë, sepse gjysma janë të kapur nga qeveria, gjysma që mund të më heqin mua nga mandatet, mund të vinë të tjerë që punojnë për Ramën, do ta mendoj 2 herë. 1, apo jo. Varet çfarë ushtarësh kanë. Edhe kështu që e din ata. E dyta, çfarë projekti kanë? Sa janë marrë vesh me palën dhe ç'a, a kanë ndonjë projekt përbashkët? Se normalisht mund të jetë kështu. Që del forca më e madhe opozitare, del lë mandatet, që e bën punën e vet si sensibilizim, se ç'është, sensibilizim edhe brenda vendit dhe jashtë vendit. Një forcë tjetër opozitare nuk del sepse rri aty, po prap është kundra, po e bën luftë parlamentare dhe kjo nuk është në tradhti për mua. Janë 2 politika ndryshme që ndjekin 2 parti që janë edhe me profile ndryshme, se kjo është më po themi, mund të jetë kështu. Mund të edhe këta ti hedhin në solidaritet, sepse atëherë forcojnë idenë që këtu opozita është komplet aqe e zgënjur dhe nuk do t'i bëjmë më fasadën këti t'ja lërë të gjitha në dorë, këti të mbaj ky gjithë përgjegjësitë. Po unë nuk mendoja më që të marr ky gjithë përgjegjësitë derisa shkatërrohet Shqipëria cop dhe pastaj ta marrin të rreqin zvarr këtë, se s'është ky argumenti që të rriqet zvarr ky të shkatrojmë gjithë Shqipërinë. Është dhe ky problem, s'mund të presim këtë. Se ka edhe teorira të tilla që si zgjidhet një situatë e tillë? Në një anë kemi një opozitë që thotë kryeministri duhet të reflektojë, ndërsa i dolën njerëzit aty në zyrë, nuk duhet ta çojë vendin drejt kësaj pike, duhet të reflektojë vetë. Shkojmë në një qeveri tranzitore në zgjedhjet parakoshme. Kryeministri nga ana tjetër u thotë i vetmi detyrim që kam është kontratë që kam me qytetarët që më kanë votuar, që janë shumica, unë përfaqësoj shumicën, si mund tiki unë dhe të lë shumicën. Tani unë nëse do mendimin tim se si zgjidhet kjo, unë nuk shkoj fare në kryeministri. E di ku shkoj unë? Unë shkoj ke zyrat e prokurorisë atje. E rrethoj prokurorin, i kam dokumentat aty që ka vjedhur, i kam dokumentat që ka vjedhur votën, i kam dokumentat që po vjedh te astiri, edhe i them prokurorisë, juve s'dini më këtu, po s'merrni një hap proces. A ka vjedhur ky votën dhe a ka marrë, duhet dënohet ky apo jo? Ç'a ndodh në botë në këtë rast? Kryeministri s'ka nevojë fare të reflektoj, se ne them të reflektoj. Kryeministri jep dorëheqjen sapo del një akuzë e tillë, sepse i hapet procesi, vjedhje vote. Ky thot Dako thot do zgjidhet prapë se këto janë llafe. Si më llafe, këto janë regjistrime të tij me kriminalët, kuptoti, që kanë bler votën, kuptoti, është krim. Kuptoti? Këtu s'merret përgjigje. Pra, unë rrethoj prokurorin dhe nuk e lë të dali prokuroria pa marrë një vendim, 1 ditë, 2 ditë, 3 ditë, 4 ditë, kupton? Derisa të marrë vendim prokuroria, edhe kryeministri s'ka nevojë të reflektojë për të jap dorëheqjen. Për këtë, s'ka nevojë. Kur s'ke kështu, atëherë ku dalim kush është më i fortë, vëlla? Kush ka ushtrin më të fortë? Ky ka ushtrin më të fortë, tu s'ka demokraci këtu, se këtu është demokraci këtu me ndarje pushtetesh. As bëheshin këto muhabete që bëjmë ne sot këtu. As ne s'merreshim me këtë punë, merreshim me punë tjera ndoshta, më të mira se sa këto. Unë kështu mendoj, ç'a do reflektoj, ai ka bërë gjitha me vetdi, ai do reflektoj. Ai ka bërë me vetdi si do kapi, si do vjedhë, si do bashkëpunojë me filanin që ti kapi këtë televizionin këtu,
që ushqej me miell, qysh në fillim fare, do bashkohem me këta kriminalët këtu, pastaj me këta këtu, do të jap le ndërtimi këtu për të kapur këtu, nga ky kërkon ti që të reflektoj. Ky e ka dizenjo këtë. Kjo është si do ta pengosh ti këtë. Problemi është që dizenjo edhe këta të tjerët kanë punu po me këtë sistem dhe këta shikush më i fortë. Prandaj lufta e dy bandave degenerojnë në fitore një zband, është logjike kjo. Tani problemi është si të kthehemi në parti. Ndoshta këto janë momente që duhet na bëjnë të reflektojmë se ku na çon kjo. Ky lloj banditizmi, unë nuk di se nuk është se po jap zgjidhje, po shpreh emocionet e mia në një situatë që të gjithëve na ka vënë vështirësi. Po, patjetër. Faleminderit që ishit me ne në studio, zoti Lubonja, faleminderit dhe të nderuar shikues që na ndoqët drejt për së drejti në këtë bisedë. Tani do shkëputemi për një hapësirë publicitare. Vjen Sport News me NGB, vëm shikim këndshëm.